Të nderuar shikues, mirë se vini në Gjirafa Video për të bashkuar me ne. Sot do të flasim për muzikën shqipe. Cila është muzika shqipe në të vërtetë? Me mua në studio janë ekspertët universal. Zotri Brovina, do të filloja me ju. Cila është muzika e mirëfillt sipas jush? Një këngë që bukës si thot buk, ujit uj, çokoladës çokolad është muzikë shqipe. Jo, akademi të vetë, cila është kënga shqipe sipas teje? Po dhe unë u mundova të përgjigje në mënyrën më të mirë të mundshme. Të lutem mos e banalizoj emisionin që në fillim. Kërkoj fale. Muzika mirëfillt për mua është Çamili Vogël, Riza Bllasa, Dbite Sefes, Salije Ferizi. Këta thojnë për mua shumë. Besoj që kena më kthy te çiftelia si instrument. Këtë jam ka duhesh me s'është e lashe e farpune. Zotri Azemi? Po, çdo muzik është muzik shqipe. Vetë fjala muzik është shqip. Që thuje fjalën muzik? Muzik. Muzik. A peshe nuk po thu muzica, nuk po thu music, po thu muzik. Do më thonë prej halës tek tërnaj në Surinami atje, kejt shqip e ki. A, lupe gjallë. Pëlqet ti. Do më thonë, këtë muzika është shqip, këtë komplet. Gena për shembull, që gena bëllë që është gena. Me një fjallë të nuk ki qka me filozofu heq. Këtë shqip është. Muzikën shqipe po m'vjen keq, po ju nuk e keni një hala. Po më fry të i fry supe sa dush. Unë po thëmë që nuk e keni një hala, se s'dini. Më falë, po që ta mërë mene për këto këngë të vjetra, për shembull Shkodrano Gjakovare që janë, ha? Po, që s'tash ta kthej përgjigje me njerë. Ato janë këngë të babes shë. Janë këngë turke, po, ngoj e folklorin turk, edhe ngoj këngë e vjetra qytetare, edhe tani e shë që veç teksti është shqip. Pak që keni vesh për muzikë, pak që e dini që është 7 tetat, 9 tetat, plus 5 tetat, e kuptoni që krejt atu vinë prej atje. Sipas ti, do më thonë, na nuk kena muzikë heq, sipas ti. Jo kemi, po lopës, po djava i thuti që uj ku ka hinë të risht, ajo lopë është lopë, nuk merë vesh. A që është të? Prandaj, unë e kumbo një analize, kumbo gati një ese, do t'jap informatat bolshme sa i përket muzikës shqipe. Këngë tilla që ju i cilësoni, si të vjetra shqipe, pos tekstin që e kanë shqip. As një sen tjetër nuk i lidh me muzikën tonë. As vijën melodike, as gjenezen, as frym shqip nuk kanë. Vëmendje. Nëse do në me ngu këngë shqip, shkoni bre në përbjeshk, gone naj plak, shkoni me naj vorrim, prap në bjeshk, gjeni ato vajtore që kaj, ninullat, shkoni njug akademin, dëgjoni isot, besa lexoni edhe histori, që shini që muzika shqipe është pak ma vjetër se historia greke. Edhe kuptoni që rojt i kemi qaq shpel, sa kur gjë s'kemi bo në atë drejtim. A dini pëse s'kemi bo në atë drejtim? A dini? Po s'len gena. Nuk len vo, nuk shompe. Gena. Prandaj, për me njof muzikën shqipe, që një gjubletat e grave tona. Shenjat në to. Çdo shaj e ka kuptimin e vetë, edhe pse para 7.000 vjetë s'ka pas muzikë t'ingjizume, dihet ajo. Ti nëpërmjet gjubletave, mundesh me pas një ide se çka kanë mujt me knut pare tonë. Kemi këngë të arbreshe, që këngë të arbreshe janë t'ingjizume. Nëpërmjet këngëve ty ne kuptojnë që jemi kanë ka gja moti me muzikë. Edhe ato vllazën, pyetëm tash po dalim të instrumentet. Surla, defi, kur nuk ju kanë instrumentet tona. S'po flas për çiftelin, po. Nuk po du me fol për çiftelin sepse këti veni shumë burra i kanë knu me çifteli. Për që s'është instrumenti juni. Këto ma shumë e juna është që e çokolada që është juve të në fillim e evkos,
Se sa që e qiftelia dhe ato instrumente tjera që i përmena. Qaq! Fell ke hi ti, fell djalo, fell nuk im ka dijas qysh me të nëzirë, qas fell ke hi. Po nuk din ti me mëzirë mu. O, djem, veç pak, kënën gena shqip o burë se qëtojnë. Absolutisht. Kënën, do me thonë Pa shqip. tjetër Shqip shqip, deri në po palët. shqip. Ti, apo më tregona, kena në instrument në atunë. Zoni malsuri, zoni bariut, vojnonës, gjethi, lahuta, goglat, lyra si instrument shumë i vjetër. Këto janë, po ka dhe tjera, po nuk keni ju vesh, nuk po i vellit më shumë. Jo, veç pak, se u kesh kuptum, nuk të veta unë e cila pem, po të veta cile instrument. Po mirë dhe na dhe gjethin e kemi përdor si instrument. Po dhe jo në kuf gjithë instrumentun e zdi qa kokë në une. Po mirë dhe po qash dhe një unë... Ani që e mirë, mos u nervozoj që hajde gjithë, ko ka instrument, si mas ti. Po që ato Google-a ka i nëzirët e se. Eve pas ka lidhë komplet. Më ka shku jeta me ignoranta, djemë, që më ju thonë. Me ignoranta, me njerës pa ditën, me njerës pa shkollum, qash. A ti bion e ty do Google-a që të edhe bëna pak muzikë. Veç pak, veç para menën e vlazën, afrim Moqiqi me mikrofon, me Google-a ta zom një farë Sinan Berisha, edhe me gjeth Gjevat Bici. Mirjeni të jaboas edhe mua kam shkon nirva. Hala ma musafir të lusum s'kum pas në emisiona. U shki bura po gecë tash. Zotri Loshaj, a jeni i mendimi që nuk kemi muzikë shqip? Zoti Loshaj, mos kjoft. Unë menoj që kjo i takon një grupi që mendon që bota ka fillu nga Iliro Pelasket. Po ka fillu të veç ti, si veç dush me lezu pak ma shumë. O zotni, sa budalla shkruan libra, po lej, shembull, këngët e Nezhmije e Pagarevushës. A janë shqip? Disa. Nëse edhe që të kundërshton, unë me ty nuk di që ka foli, mo. Ti nuk je normal. Mirë, ta marrëm këtë farë punën me qëtësie dashuri që shtët buda. Po edhe një pyetje kam. Kënga Ide Hurjam, a është shqip si pas teje? Është kong turke. Është tekst turk, veç u përkthyë dhe u knu shqip, qaq. Do më thonë, ty do të më tarë turp, po besoj që dhe si je i vedishëm qa po fletë. Do më thonë, je ka e mohon gjithë shka që është e jona. Jo, më falni veç pak. Une nuk thash që Nezhmija Pagarusha nuk është një vlerë kombëtare. Na duhet më mburë me Nezhmi se të vetëme ne keni. A për që Turqia ka ndiku me muzikë, edhe të Nezhmija, ajo vrejeta shqyqare, apo këpëtën. Kjo është menimi jem. More do të me thonë. Jo, more po që, me shambull konkret. Shaj seksi, t'lut në alë, që e kongën që ta pruna pak ma herët? Şam vodka rakı ve şarap içtikçe delirir insan olur harap kurtar beni bundan ne olursun ya Rab bitsin artık bu korkunç şarap Ka mundësi që këta kanë marrë këtë kongë për neve? Po se na i kemi sëndu 500 vjetë ata, përse ta? Jo, mu do këship, po të kalzoj drejt. Po dhe po ty doge se i ki vesht me maz dhijes, qa është denti. Shajip, t'lut na, shoje kongën tjetër, që ta kom sjell? Çanakkale içinde bir uzun selvi Çanakkale içinde bir uzun selvi Djem edhe motra, të motër, muzika shqipe është muzika shqipe. Krejt që ka jonë influencu në atë muzikë nuk është e jona. Une nuk jom etno-muzikolog, po kom pak vesh edhe ja kom bo hizmetin që me dit pak. Edhe kom shfritu besa, ko që shumë. Gena thua që nuk këndon shqip? O të pëshusha në të. Ngen pëshusha. Po aj, unë s'po di, a keni një vlo vijen melodiket genës. Ato në krye këput kongë greqisht. Veç tekstin e ka majmune, shqip. Kur gjë tjetër s'ka shqiptare. Unë nuk kam kur gjë kundër muzikës greke, kam shumë respekt sepse kanë muzikën shumë të mirë, kanë kongë shumë të mira. Por, analizojni kongë të genës, analizojni mandej njënën prej kongëve ti e kom po
koreografin me vallëzim greqisht diçka. Ka dole bre, gjema një këngë greqisht ku e përdorin koreografin apo kostumet tradicionale shqiptare. Vetëm një shembull gjemani. E po mirë atër, apo na i gjenë të një kongë Shqipet mirëfill si pas të je? Po, për më ju bind që konga Shqip është konga që ka ngu edhe Zeusi, e kom sillo në shep, kjo në lëshona që do të fundit. Bir bülbül at yalin mahvaytoy Vetë bandre dhe njatër ka shku në shpi E po si kreshnikve. Ja, para me nejat në ora 4 me qëtë muzikë të e rejtë shpart. Keshne bre, keshne që mi thonë. I ka une sa si më dhi që tu në mes të emisionit. Hajde ditën e mirë. Hajde, selam bëni sepulturës. Vje fran ta. Merë dhe qokolatën, shko ka dale, po të them drejtën, i det tila qojnë një rrugë pa këthem, po kjo... Kur u bë gjithi instrument, mërë miku ju. Shaipi na thot që ka një video për ju. Qëre, mos me ta marrë menja sa të rënën mësë njeri. Po tash mos i sepultura u qu, s'kemi qka me... s'kem shka. Diçka për fund? E kom bleni Peugeot 00. Peugeot të madhe 3008 si aeroplan. I madhe, adin mu kënaqën të. Ndash besoni, ndash jo vetë ja kom bo para një 3-4 ditë 100 metra. Adin qaq 3 e kom marrë, nuk hargjën me kajt nane nuk hargjën. 7 euro ja kom qitë para një 3-4 dite, 6 i ka hala. Do me thonë, publik i dashur, mos lexoni libra, nga në genën, sa ma ka shpija me nejt kryt bëk, sa ma rahat jeni. Do me thonë, veç në mazë shtrënë. Mos u informoni nga libri, informoni nga Wikipedia, dokumentarët shkencore si dhe nga gojdhënat. Të dashtun publik, mos që të din e përbot nuk keni nevojë. Tash kësmet edhe për hinanstinin e verës, dalëm parashitores, e shohëm të ushtru në asfalt, flasëm në sigurt, jena ma të qitë, ma të lumtur, ma të dashtun, s'kem nevojë me ditë, që t'jemi ma të shëndetshëm, sa ma ka shitorja. Qashtu. Ha, kush ka ja? Dola? Dole më duket. Po, mirë, bëje mbylljen të lutna. Una? Jo, se më vjen kesh mu. Bëje. Që, bëne ti mbyllën edhe... Jo, që do të bëna e? Jo, une jam maj mirë në hapje, bëje mbyllje të lutna. Mirë, s'ka problem. Shikus të ndëruar, ka që kishën personte, shihemi në emisionin tjetër. Shihemi. Bravo, be. Oj zogo, jedek me vija, oj zogo, jedek me vija. Ai ke pa shoqete mia, ai ke pa shoqete mia.